Mirë jemi rikëthyër sërish në program, me mua në studio është bashkuar avokati i njohur Zoti Hidajet Beqiri. Avokat, mirë mbroma, faleminderit që je në ora e fundit. Mirë se i gjej, faleminderit për ftesën. Gjithashtu në një komunikim të drejt për drejt është gazetari Fatos Mahmutaj dhe gjithashtu eksperti sigurisë Zoti Fation Softa. Fatos, Zoti Softa, mirë mbroma, faleminderit që jeni drejt për drejt në ABC News. Mbrëma, faleminderit, përshëndetje dhe panelit. S'pa ka nisur zyrtarisht hetimet për ngjarjet e 20 janarit, por Fatos, ti je një nga gazetarët ku në krye të detyrës ke mbetur i plagosur në këto ngjarje. Kush të plagosi ty dhe kush qelloi mbi protestuesit? Gjithashtu, a ke patur ti kërcënime apo presione për të mos folur? Okej, po e nisim nga fillimi. Atëherë, e kam thënë që kanë qenë dy persona të cilët kanë qelluar drejt grupit ku isha unë. Pra, njëri më pas u identifikua ishte Agim Lupo, ai gardisi që qellonte nga ajo qendrë qytetare dera e hyrjes së postumit të kryeministrisë. Pasi flaka e armës së tij ishte drejtuar drejt grupit ku isha unë. Dhe ndërkohë, në të njëjtin moment është qelluar nga sipër kryeministrisë pas në sova që ishte shefi i sigurisë të Berishës, i kujtë Alian Adami, që ka qëlluar dhe të shkëlletën e Andrea Prendme, shkëlletën e shefi të gjarëve, ka qëlluar dhe shkëtë të ministri. Pra, janë dytë që kanë qëlluar. Por, gjasa të gjitha janë, se në moment e plagosit, të gjova disa plumba që të në trungun e Prishës, që ishe brava me dhe ishe jo më largë se stadjet nga veshë nga të kajitë. Pra aty u dëgjua bërshëria kuptuma të goditë në pra ajo kja përshëri të ka të pluma që goditë në të njëti një moment ishë. Pra gjasat janë që të jenë që për nga agim lupo edhe të rejtë të mënyra të lagot. Nuk e di, Fatos, me sa duket kemi një problem me audion, regjia do provoj që të lidhet edhe njerë me ty për ta reguluar këtë defekt të vogël, për avokat, doja që bisetën ta zhvendosja me ju. Për erë të parë, në hetimet e SPAK për 20 janarin përfshihet shteti i asaj kohe. Ju njëkohësisht jeni dhe avokati dy familjeve që kanë mbetur të prekur nga kjo ngjarje, Nika dhe gjithashtu familja Veizi. Avokat, çfarë provash keni dorëzuar ju në SPAK dhe çfarë indicie apo provat të reja mund të ketë dhe kë implikojnë ato? Dio, 21 janari nuk është problemi se s'kishte prova. Sepse si gjukata e lartë edhe gjukata e Strasburgut duale në konkluzione bi bazën atyre provave që i ishin në dosje. Por problemi është që ai krim u fshe, ai krim qëllimisht nuk u zbulua, ai ishte një krim shtetror dhe ata që e organizuan, ata që e frymzuan, urdhërdhënësit e vrasëve, pikërisht ata edhe ndikuan tek prokuroria, ndikuan gjatë hetimit çeshës, ndikuan mbi gjykat, që për turpin e tyre thanë është vrasje në pakujdesie. Edhe kata ndisën tek përgjegjësia e dy gardistëve, mirë thash. Por problemi është që familjarët për 13 vjet me radhë, domethënë nuk rreshtën së kërkuarit drejtën e tyre. Sikur se edhe një opinion i tërë publik, me që e pa që ato vrasje u bënë bulevard dhe që vrasjet i bëri shteti, jo vetëm 4, po edhe 10 tjerë që ngelën tentativ, po jo vetëm aq, por edhe një numër i konsiderushëm pasaj të tjerë është që me gjithë se protesta mbaroi, u masakrua në një mënyrë nga më brutalet edhe më skandalozet, një fashizëm i ndyrë në për lokale, në polici kur kapën disa, që i muarën në policinë e shtetit dhe tjera, do më thënë, ishte një krim shumë i rendë që do këngelet një njollë e erët në historinë e shtetit shqiptarë, sepse aqë më shumë që vrasjet i bëri shteti. Por, kjo e vërtet, me gjithë se djej, me gjithë se provat ishin sheshit, dhe me gjithë se ata që organizuan edhe u vetë përgjegjësuan, sepse e thanë me gojnë e tyre që do vrisja dhe 300 të taji, janë ishë kryeministri i vendit, do vrisja thot edhe shefin e opozitës, ma dje thot edhe pozicionit ku i kishë quar snajperat e qa do bërin e tjera me radhë. Pra, me gjithë se vetë përgjegjësohet aji edhe të tjere dhe dijet kush e organizoj, kush e frymzoj e tjera këtë krim,
pati të pandëshkushëm. Dhe përsëri, për 13 vjet me radhë, politika donde vetëm bënde zhurëm, por donde të mbante të mbyllur këtë çështje. Avokat, do rikthehem sërish tek ti. E hapëm edhe tashmë gjykata e lartë dhe gjykata e Strasburgut bëri që çështja të regjistrohet sot për tre krime shumë të rënda, edhe janë në përgjegjësi tani. Dua të dëgjoj edhe një herë dëshminë e gazetarit Fatos Mahmutaj, i cili është një nga personat i cili ka mbetur i plagosur në këto ngjarje. Fatos, dua të di edhe një herë kush të plagosi ty? Dhe a ke patur presione për të mos folur? Po, atëherë, ja, po e përmbledh edhe njëherë atë që thash pak më parë, se ndoshta nuk u dëgjua mirë. Atëherë, do të thoja që në pozicionin ku ndodhesha unë, jesh qelluar nga dy drejtime të ndryshme, të paktën të dyja këto unë i kam fiksuar. Kam fiksuar flakën e armëve që vinte drejt meje, pra gryka e armës e drejtuar nga grupi ku ndodhesha unë dhe flaka që shoqëron plumbin, pra që vite drejt meje. Atëherë, është qelluar nga dy pozicione. E para është qelluar nga hyrja e bodrumit të kryeministrisë atje ku ishte pozicionuar gardisti Agim Lupo. Këtë më thua më vonë emrin e këtij njeriu. Ndërkohë, nga sipër kryeministrisë, pra në këndin e kryeministrisë sipër fare, është qelluar me pistolet dikush duke drejtuar dorën poshtë, duke qelluar drejt nesh. Pra më pas e mësova që ky ishte shefi i sigurisë së Berishës i quajtur Arjan Adami që qëllonte me pistoletën e Andrea Prendit, shefi të gardës. Tani, gjasat janë që për më tepër, gjasat janë që drejt meja dhe grupit ku ndodhesha unë dhe Ura dhe Dibrani e Kurandeda, ka qëlluar Agim Lupo, sepse në të njëjtin moment që ndjeva plumbin që përshkroj dorën time, ndjeva dhe breshërin që goditi në trungun e pishës, e cila ndodhej në distancë 78 cm pas kokës time. Pra, aty ishte ajo zhurma tipike e breshërisë, të 3-4-5 plumbave që godasin në mënyrë të menjëhershme trungun e pemës. Pra, gjasat janë që jemi qelluar për Agim Lupo, sepse dhe drejtimi dhe pozicioni dhe gjithë të tjerat, pra, nëse do të bërë një eksperiment në 21 janar, atëherë merrej vesh qartë kjo punë kush e kishte bërë këtë. Do të thënë do ishte sqaruar, po ne jemi 13 vjet e gjysmë me vonesë për ta sqaruar këtë punë. Gjithsesi, gjasat janë që jemi qelluar nga gardisti Agim Lupo. A ke patur presione, Fatos, për të mos folur dhe a ke besim në fakt se SPAK do shkoj drejt të vërtetës? Atëherë, unë nuk do që t'i rikthehem atyre gjërave të thëna apo të sërthëna, sigurisht që për shkak të presioneve dhe për shkak të letemi të çështjes së 21 janarit, unë përfundova azilant këtu në Belgjikë. Por, për të dalë deri në fund kësaj çështje, do thoja që një dëshmi e imja, madje e shoqëruar me një skicë, ndodhet në dosje. Ajo, me sa di unë, nga procesi i cunguar më përpar, nuk është përdorur fare, kjo dëshmi e imja, nuk është përdorur në gjukat, por gjithsesi do isha gati në cilin do pikë të hetimit për të ndihmuar aq sa të mundë. Por, nuk do që të vjem në përsëritje, por po them që jam pesimist për të çështje, pasi gjithë shka për qëfar ne po flasim dhe gjithë shka qëfar urderoj gjukata e Strasburgut dhe gjukata e lartë, ishte diçka shumë e thjeshtë që mund të bëri kryesisht nga një prokuror i gatshëm në prokurorinë e Tiranës. Pra jemi 13 vjet e gjysëm me vonesë plus dhe me urdhër nga gjykata. Ndërkohë gjithçka duhet të bëj kryesisht nga prokurori i gatshëm i krimeve të rënda apo prokurorët e gatshëm të Tiranës ta transferonin çështjen direkt te krimet e rënda. Siç e the edhe ti Fatos, jemi 13 vite nga kjo ngjarja, e time sigurisht është kompleks, aq më tepër për kur le të themi një nga provat e rëndësishme. Jo, nuk është kompleks fare. Hetimi nuk është kompleks. Megjithatë, kjo çështje nuk është. Megjithatë, kjo çështje më fal që ndërpreva. Kjo çështje nuk është komplekse fare. Kjo çështje është tejet e zbardhur, është shumë e thjeshtë. Mjafton, e kam thënë 1 milion herë, mjafton të sekuestrohen ose të merren kopje të pamjeve që kanë transmetuar televizionet shqiptare në momentin e goditjes. Mos merrem me televizion të huaj, mos merrem me tjera. Vetëm me to të merrem. Dhe çështja është totalisht e zbardhur. Dallohet kush ka qelluar, dallohet si ka qelluar, dallohet pse kanë qelluar të gjithë në të njëjtin moment. Gardistët asnjë moment nuk ishin të rrezikuar, ata nëse do mendohet që ishin të rrezikuar rreth 2 orë më përpara se të qellonin, kur protestuesit me një stimulim nga shërbimi sekret
apo nga policia shqiptare me një Mercedes goditën portën e kryeministrisë, e shkyën portën dhe protestuesit hyn brenda, nuk bën asgjë, shkruan pra deri tek kandidat tek rrethimi, dogjën atë palmën e famshme dhe ikën dolën jashtë. Dhe sepse në momentin kur njerëzit u qelluan, protesta kishte mbaruar. Po t'i vini re nga pamjet, pjesa më e madhe e qytetarëve, e protestuesve le t'i quaj, ishin të kthyer me kurriz nga kryeministria, pra ishin duke u larguar. Dhe tek këtu kishte ndonjë kurreshtar që po shikonte çfarë po ndodhte. Dhe në një moment, kur protesta mori fund, sepse nëse më lejon, unë desha të shpjegoja diçka. Po. Vim rreth 10 minuta më përpara. Pra paka shumë 10 minuta më përpara. Policia u shpartallua aty ku dikur ndodhej bar mumja, pra protestuesit nga sipër piramidës, nga poshtë piramidës, përballuan atë sulmin me plumba gome të policisë. Pra policia qelloi mbi protestuesit me plumba gome, po të qenë në një ditë dimri të veshur trash me xhupa, ato nuk bën asnjë lloj dëmi ato saçmet e gomës, dhe për më tepër njerëzit qelluan nga sipër kryeministrisë me pllaka mermeri dhe le themi e shpartalluan komplet policinë. Pra në momentin që policia u shpartallua, pika e fundit ata ishin pasiv, në fakt nuk ishin aktiv, ishin policët të cilët bënin roje, ruanin pra të perimetrin e sigurisë midis piramidës dhe kryeministrisë, aty ku janë ato bretat e mëdhenj, ishin vendosur furgonat Iveco të policisë, pra furgonat e tipeve të gatshme dhe forcave speciale. Njerëzit, pra protestuesit, duke triumfuar ndaj policisë pak më sipër tek ish barmumja te piramida, zbritën drejt poshtë, i vun flakën furgona, policia mori fund, pra dhe njerëzit e mbaruan protestën dhe të gjithë po shpërndaheshin. Në momentin që njerëzit po ktheheshin dhe po shpërndaheshin, në mënyrë të befasishme, kanë qelluar një herësh të gjithë gardistët. Pjesa më e madhe e tyre në ajër. Pra unë kisha në shikim, kisha pak metër, le themi, nuk e di sa është i gjerë bulevardi, pra trotuari i bulevardit, plus 2-3 metër trotuar brenda rrethimit të kryeministrisë. Pra i bie tek 10-12 metër, 15 metër larg. Pra, të gjithë kanë qelluar Fatos, në ajër. Ja, për të gjitha ato që ti the, un dua të marr në këtë moment edhe mendimin e zotit Softa, ekspertit të sigurisë. Zoti Softa, një nga provat më të rëndësishme, siç janë serverat e kryeministrisë, janë fshirë, por ju si ekspert sigurie që jeni, a ka do një mënyrë që ajo që ka është fshirë nga serverat të rikthehet sërish apo të jetë ruajtur diku dhe në fakt zoti Softa, kush e jep urdhrin për fshirjen e serverave në kryeministri? Serverat nuk duhet fshirën, duhet të jenë gjithmonë. Ata duhet kanë një afat kohor ruajtje atyre, të paktën 3 muaj apo 6 muaj, varet nga specifikat, nëse nuk ka ngjarje, nuk ka pasur probleme dhe problematika, sigurisht ata mbi vendosen. Dhe të paktën në serverat normal, po flasim jo të nivelit të kryeministrisë apo të niveleve të tjera që janë shumë të rëndësishme, ruajtja e tyre është të paktën me një afat të 3 deri në 6 mujor. Pastaj ata mbi vendosen, ngjarjet mbi vendosen dhe rifillojnë nga fillimi. Në qoftë se nuk ka pasur një ngjarje dhe nuk ka pasur evidentime për ti pasur. Këtu më flasim për një ngjarje e cila ka ndodhur brenda 24 orëve dhe fshirja e tyre, të paktën nga këto që themi apo dëgjojmë, janë fshirë. Në qoftë se fshirja e serverit dhe pajisja është të sekuestruar, mundësia e rikthimit të pameve mbetet përsëri një alternativë për të rikthyer. Por në qoftë se serveri është ndruar, atëherë kjo mundësi është zero. Këtu pastaj është ajo që ne themi hetimi, dhe nëse serveri është të paktën në duart e prokurorisë dhe mundësia të paktën është thënë që ka qenë një grup ekspertë amerikan që kanë ardhur për ta kthyer edhe mundësinë e kthimit, dhe pastaj nuk ka pasur më informacione se çfarë ka ndodhur me këtë server apo nëse janë kthyer apo jo pamjet filmike. Avokat, a mendoni ju se serverat e kryeministrisë i kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Jo, problemi serverat është njëra, është një provë, por nuk është, hetimi nuk do bazohet vetëm këtë provë. Janë edhe dhjetra e dhjetra provat tjera, direkte dhe indirekte, që provojnë, që kemi të bëj me një vrasje, më thënë, shtetërore, që kemi të bëj me një vrasje që nuk e bëri garda, por e bëri, më thënë, kryeministri i vendit, sepse ata urdhruan prej kryeministrit të vendit, e bëri ministri brendshëm,
sepse ai e drejtonte gardën, edhe pa urdhrin e kryeministrit dhe të ministrit brendshëm nuk mund të qilloj kurrë në kurrës mbi njerëz. Nuk mund të qilloj në mish, sikurse thoshte Andrea Prendi që fillimisht në ajër, herën tjetër thoshte dion në mish. Kështu që edhe problemi i serverëve, ne dim që ajo është bërë një fshirje mekanike. Po se si veprohet pastaj me të, ta specialistët jam i bindur që edhe mund të ndihmojnë procesin edhe me këtë provë. Por, sikur se u thash, nuk është kjo prova e vetme, edhe që ne të themi që me që janë fshirë serverat, nuk ka lënë gjurëm krimi. Krimi la gjurëm, sepse në radh parë njerë, e tha Fatosi shumë mirë, ishte një skenar i organizuar, dhe që do vriteshin atë ditë dhe do besh ajo masakrë atë ditë, ishte e para të caktuar. E para, sepse protesta mbaroi dhe s'kishe pse në atë momentit të qillonin mbi protestus. E dyta, në rast se do qilloje, sepse do një sigurin e kryeministris, asnjë nuk u vra brenda territorit të kryeministris që u fut e kanjellat, po të tërë u vranë bulevard, do më thënë edhe të shinjestruar mirë. E treta, gjukata e Strasburgut, kuptohet, në dosja se ta nuk prodhuan prova atje në Strasburg, po të gjitha, do më thënë, qitja që u bë, ishin në drejtim në gjoks edhe lartë, në kokë, të tëra ato zbrazjet e armës. Shka do të thoshtë e që ishin me qëllim për të vrarë, do më thënë, njerës. Kryesorja që u qëllua dhe atë kaset që ne kemi, tashme kemi originale, ku dëgjohen urdhrat që janë dhenë, edhe qëfar urdhra u dhanë, në cilin moment u dhanë urdhrat për të qilluar e për të vrarë, do më thënë, protestusit, pra, kjo provë do t'i dorëzohet tashme spakut, por pikërisht urdhrat u dhanë në momentin që Andrea Prendi u fut të kryeministri, edhe doli ande i dhunuar prej saj. Në atë të filluar edhe urdra që u dharë. Të kjo kaset, dëgjohet ish kryeministri Berisha apo ish ministri i brëndshëm Bashat këtë dhënë urdër? Po, e para njerë që ajo do të ekspertohet tani. Do jenë ekspert të specializuar që do të gjojnë zerat e tjera dhe kush i ka dhe në urdër dhe në që moment edhe si herdi urdëri, do më thënë, deri tek Andrea Prendi, në që moment, do më thënë, herdi. Pra, do shikohet koha kura i doli na kryeministri. Nga nga tjetër, do shikohen këto filmimet që betë edhe ju gazetarë dhe televizionet e tjera, me radhë që kur u futë Andrea Prendi, do të tregohet atje që u futë normal. Dhe kur doli ndejt, doli me syte ejtur, i goditur vetë aji. A i nuk u vrana protestusit, po u vratje brënda të kryeministri, atë se a i nuk e kishte. Po këto, po janë kamrat, janë të gjitha kamrat televizive, dhe të gjdo loj emisioni që është dhe në atë ditë që ka firmuar, drejt për drejt janë pjesë e dosjes tashme e timore. Sikur se, përveç tyre provave, pastaj, janë edhe të tjerat. E para, ndodhi kjo njarje, spak tani do mari, a kishe një plan, do më thënë, që ta përbalonin këtë protest, qa skenarës kishte aty, qa do bësh, do më thënë, për t'i martë gjitha lojt e masave, garda, që të mos ndoste, do më thënë, as një gje, as të mos vritëshin protestus, por as të mos të pushtoj institucioni, e tjera. Ato do meren, do shikohet ajo. E dyta, pati një analizë, në basi ndodhën këto vrasje, e tjera, Ministri Brendshëm vajti në gardë, beri një analizë, që kush i dha urdhrat që u vran këta, pse u vranë e tjera më radhë, vetë kryeministri vendit, beri një analizë të kësaj pune, edhe kjo do të analizohet me olësi. Sikur se, pastaj, do shikojnë edhe provat e tjera, vetë deklarimet e kryeministri, që thot do vrisë edhe 300 tjerë, që thot kisha të quar kaqë snajper aktu, kaqë atje, që kishin shinjesër edhe kreu në opozitës. Do shikohen deklarat e ti që i thot mjekve që qëllimi është bërë nga afer dhe ata shuhen zorë në aktin e ekspertimit. Do shikohet që pse pengove zbatimin e urdhër arresteve dhe the, sa ti e mund nuk arrestohen gardianët me gjithë se ti rëzove këshu pushtetin e prokurorit, pushtetin e ligjit në këtë drejtim dhe nuk u ekzekutuan urdhërat e arrestit. Pse bërë një gjithë ti, ti s'ke lidhje me këto vrasje. Ti i dekorove ata që i vranë. Pse i dekorove ata që i vranë? Ti i the që
janë ato kamerat, edhe kam dhenë urdhë sekretarit përgjithshëm që t'i jepen kamerat. Dhe këtë e the në datën 23. Dhe kur vajtën pastaj që t'gjenin kamerat, nuk i gjetën. Ti e dije që si ishin ato. Pse the që hajde i merni dhe nga nga tjetër i zhduke këto. Qartë. E tjera me radhë. Do më thënë, janë njësër provash që faktojnë që kemi të bëjmë një krim shtetëror, që ky krim shtetëror u organizua pra te që kishë interes në këtë drejtim dhe interesin më të madhe kishë kryeministri për të bërë masakër, ministri brendshëm dhe pastaja pjesë e kësaj organizate kriminale është drejtori përgjithshëm i policisë shtetit i isha tere, që nuk zbatoi arrestimin edhe vendimin e prokurores përgjithshme, janë grupi ekspertve mjekoligjor që gënyen hapur dhe falsifikuan të vërtetën duke thënë që qitit janë berë nga afër, si që a dha porosin televizion me deklarat kryeministri vendit Sali Berisha, dhe fakti që ai quajti grusht shteti edhe kryetar të grupit të grushtit shtetit Beri presidenti i Republikës, prokurorin e përgjithshme që e quajti dhe Lavir Bulevardi e të tjera, dhe të gjitha këto pa përjashtim janë në drejtimin e duhur. Çka do të thotë? Hetimi është jashtëzakonisht i thjesht, duhet vetëm një sistemim i këtyre materialeve të gjitha, ti formësoj dosjen siç duhet, spaku e t'ja çoj gjykatës, sepse hetimi ka mbaruar, është bërë hetimi nga Fatos. 13 vjet hetim kemi bërë në për këtë çështje. Fatos, a mendoni në mënyrë të shkëlqyer këtë çështje? A mendoni se ish ministri i Brendshëm Lulzim Basha do të ndihmoj drejtësinë? Sot ai tha se nuk ka qenë ai që ka dhënë urdhrin për vrasjet, por nuk ka patur as rol në fshirjen e serverëve. Atëherë, për të dyja këto ai ka thënë të vërtetën, se më thënë të drejtën, mund të më thoni në rreth nga 2005 deri më sot, pra i bjerë 19 vjetë, 19 vjetë në politikë, çfarë urdhri ka dhënë ndonjëherë Lulzim Basha? Pra kjo është e vërtetë që ai nuk ka dhënë urdhër. Dhe që s'ka dhënë urdhër as për fshirjen, pra për thyerjen e hardisjeve të serve, se nuk janë, hardisjet janë hequr, janë dhëruar, janë vënë hardisje të tjera. Po janë kryeministrisë, janë ministri e brendshme, prandaj. Po gjithsesi, edhe në ministrinë e brendshme të ishin prap, çfarë lloj urdhri mund të jepte Lulzim Basha? Kjo është logjike që Lulzim Basha... Po kush e ka dhënë urdhrin atëherë? Meriton të jetë pjesë e kësaj dosje për shkak të mos veprimeve dhe jo të veprimeve. Pra, kishte për detyrë të kryente ca veprime të cilat nuk i kreu, dhe për të shkak, sepse edhe mos veprimi është vepër penale. Ndoshta avokati mund të ndihmoj më mirë me kualifikimin e këtij veprimi, dhe ai ka bërë nga mos veprimet. Dhe ai të paktën moralisht, nëse i ka mbetur moral, duhet që të vej, të dëshmoj dhe të tregoj ato çfarë ka parë, çfarë ka dëgjuar dhe çfarë është vepruar në 21 janar. Zoti Sofdam, përgjegjësia, më fal, ta mbaroj. Po. Ndërkohë, përgjegjësia direkte për vrasjet e 21 janarit nuk i mbetet kryeministrit ta të hershëm Sali Berisha, por i mbetet personalisht Zotit Berisha, jo në statusin e kryeministrit, por në statusin personal të tij. Sepse nuk ka përborgj shqiptarët, nuk kanë përkusur shqiptarët të akuzojnë një qeveri, të akuzojnë një pjesë politike, të akuzojnë një institucion të tyre. Por përgjegjësia është personale e Zotit Berisha. Urdhri është personal i Zotit Berisha. Dhe nuk është krim shtetëror, po është krim personal. Jo, është shtetëror, se po të ishte personal, nuk e menderoste njëri Sali Berishën, si e zbatonte as njëri urdhrin, po mos ishte kryeministri i vendit. Ja, avokat, dua ta kaloj pak diskutimin edhe tek... E berë për shkak detyrës, po të mos kishte detyrën... Zoti Softa, pikërisht për një ngjarje të tillë, kur kemi të bëjmë me 4 protestues të vrarë në bulevard, nga fillon përgjegjësia? Së pari duhet kuptojmë rolin e gardës së Republikës dhe nga varet gardën e Republikës. Gardën e Republikës është një institucion i cili varet nga ministri i brendshëm dhe nga drejtori i përgjithshëm policisë. Ka një varësi e cila vjen si për raportimin apo përgjegjësinë lidhur me përgatitjen profesionale dhe trupeve, ashtu dhe me zbatimin e detyreve dhe funksioneve të saj.
Garda merret me ruajtjen e presidentit të Republikës, kryeministrit, kryetarit të kuvendit, prokurorit përgjithshëm, avokatit të popullit, shefit të opozitës, kryetarit bashkisë Tiranës, pra disa nivele të sigurisë ku janë përfshien individet, pra titullari, përfshien institucioni dhe familjarët të tyre. Përfshien brënda institucionit dhe në lëvizje dhe për personalitetet dhe huaja, sa herë që ata vinë në teritorë dhe janë në të njëtët nivele me detyrat funksionari që ka dhe për funksionet e funksionarëve shqiptarë. Kjo ngjarje sigurisht duhet hetohet, hetimi duhet jetë i plot, hetimi duhet jetë gjithë përfshirës, hetimi duhet jetë i transparent dhe patjetër duhet jetë i pavarur. Spaku ka bërë procedimin penal pa emra, duke përcaktuar tre vepra penale. Se është me emra dhe gjykata e lartë i ka thënë me emra, se po t'ish pa emra, se kishë marrë Spaku fare. E ka marrë sepse janë subjektet, janë të Spakut. Ish kryeministër, ish ministri brendshëm, dhe prandaj ka marrë Spaku, e ka me emra. Se po t'ish pa emra, se merte. Dhe konsiderohen si vepra në bashkëpunim. Zoti Softa, kënaqësi ju kisha drejt për drejt në ora e fundit, Fatos Mahmuta gjithashtu kënaqësi që ishit drejt për drejt në ABC News. Faleminderit juve. Avokat, faleminderit që ishe këtë mbrëmje me mua. Faleminderit. Rëndësi ka që shqiptarët do të kenë të zbardhur 21 janarin, Spaku i herdhi anas kësaj qeshje, nuk donte ta merrte, shkaqet tashmë pak a shumë shqiptarët i din, por Spaku është i detyruar tani të shkojë vërtetës deri në fund, edhe nuk do ta qoj me në kalendrat greke për 13 vjetë si që e ka të ndisën këtë proces, jo Spaku, por drejtësia në përgjithësi, do më dhe në këti drejtësia për të thenë e këti vendi, por tashme nuk ka fuqi kush të pengoj këtë hetim, këtë gjukim edhe ndëshkimin e këture kriminelve që e bënë këtë masakë. Shkurtimisht diçka, përsa ko mundë mbyllet? Po, afati maksimal është 2 vjetë, po unë vlerësoj që brënda vitit 2025 në do t'i kemi në bankun e të akuzuarve në gjukatë dhe do t'jetë duke zhvilluar gjukimet kundër këture kriminelve që kanë bërë kësaj organizate kriminale. Faleminderit avokat që ishit këtë mbrëmje në ABC News. Faleminderit për jush.